Prokuroria Speciale për Krime Lufte në Kosovë ka nisur në hak marrje në pyetje të ish pjestarve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ish komandant Rustem Mustafa e Samil Ushtaku janë të parët që pomere në pyetje. Sot përfundoj intervista me muë pranë dhomës specializuar të gjykatës në Hagë. Unë isha i ftuar si dëshmitar i dyshuar. Pyetjet të ngrehurat nga ta ishin shumë serioze, kemi qenë edhe ne shumë serioze gjatë përgjegjeve. U QK-ja më kam mbrojt mua, unë s'kam pas nevojt të mbrojt. Edhe Mustafa edhe Lushtaku kanë qenë komandant të rëndësishëm të zonave operative në Kosovë, dërsa pas luftës kanë betur aktiv në skenën politike në kuadrë të Partisë Demokratike të Kosovës. Në mesin atyre që kanë marrë njoftimin është edhe Remzi Shala, i njohur me emrin e luftës Molla e Kuqe, i cili u ka thënë medjave lokale se nuk do të paraqitet pasi nuk i beson gjykatës së posaçme, që do trajtojë pretendimet për krime lufte në Kosovë. Prokuroria Speciale nuk ka dhënë ende asnjë informacion për ish pjestarët të UÇK-s që janë thirrur të merren në pyetje. Zyrtarët nuk pranuan të flasin as për cilësinë në të cilën janë dërguar njoftimet për marrjet në pyetje, nëse ata paraqiten në cilësinë e dëshmitarve apo janë edhe të dyshuar. Kjo paqartësi kanë nxitur po ashtu reagimet e ekspertëve të drejtësisë në Prishtinë. Sipas medjave, deri më 4 shkurt pritet të intervistohen rreth 100 ish pjesëtar të UÇK-s.